Elbasani merr një pikë vendimtare këtë fundjavë në Berat, teksa për Baltimorit kanë koleksionuar një barazim 0-0. Vërtetblut shkojnë në këtë përballje direkte për të marrë maksimumin, por edhe një pikë me rivalët që luftojnë për mbijetesë mund të konsiderohet një rezultat pozitiv. Përpara kësaj ndeshjeje Beratasit kishin akuzuar shpesh Elbasanasit në lidhje me fitoret që këta të fundit patën koleksionuar ndaj Pogradecit dhe Apollonis. Por pika e marrë në Berat ka treguar edhe një herë se Vërtetblut e kanë merituar këtë pozicion dhe tani shpresojnë gjithnjë më shumë për të qëndruar në kategori, duke mbyllur në një farë mënyre edhe gojët e liga. Në lidhje me ndeshjen ajo ka qenë luftuar nga të dyja kampet në fushë, ku nuk kanë munguar rastet për të dyja ekipet, por herë për meritë të portierëve dhe herë për grabimet e sulmuesve bëri që kjo përballje të mos prodhojë asnjë gol. Me këtë barazim Vërtetblut janë në kuotën e 16 pikëve, po Ajsa dhe Turbina, ndërsa Tomori zhvillohet në fund në kuotën e 11 pikëve. Ndërkohë ka surprizuar në fier skuadra Turbinës, e cila ka fituar minimalisht 0-1 në këtë transfer të vështirë, duke bërë një hap të rëndësishëm sa i përket qëndrimit në kategori. Cerrigasit vin pas një serie rezultatesh pozitive dhe tani e shohin veten komod sa i përket shpëtimit. Javën e ardhshme Turbina do të presë në Cerrig skuadrën e Tomorit, ndërsa Elbasani do ta ketë pushim. Verdiktet e mbijetesës pritet të ndahen në ndeshjen e fundit, ku mbetet për të parë se cila skuadër ja del të shpëtojë në mënyrë direkte, Elbasani apo Turbina, pasi në Elbasan Arena përballen me njëra tjetrën. Megjithatë, shumë dilema për mbijetesën në katërin e parë mund të ndahen në këtë fundjavë, në varësi të rezultatit që do të prodhojë përballja Turbina-Tomori.